Ja, das schon. Hat wir mal das okay. Okay. Aşır kontes diye. Cesar tane aşırdı. Mena, kto je prášuje? Aj to tu. Mađuva pa još čin čardi dije. I pa ngrenda, i pa još čena, ne, nuk ndajnë ga shtëpia. Nga obori. Idhja. Ida sipër, ida sipër. Kush është? Kush është? Ah, ngron. A di dia sa të sipër. Ai tani më shikon në ditë. Ma jo. Ida sa sipër. Më ti ku i tani. Po ida sipër? Opa, da zë. Ai, lë. Ai, të shko. Ja, mëre, ja. Hajde, të një. Në ushtje edhe qeni të shqit. E ushtje edhe qeni. O që nga ka zonë.